Ditën e sotme, qendra komunitare në Nishtulla, inauguruar disa javë më parë, kaloi në pronësitë bashkisë së Durrësit. Për të kryer këtë proces, ka nisur të bëhet inventarizimi të gjithë materialeve dhe objekteve që ndodhen aty, dhe më pas qendra do të merret në dorëzim nga stafi. Ky fakt është bërë i ditur nga administratorja Menada Petro. Kjo qendër është ngritur nga UNDP-a dhe në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit dhe duke filluar nga dita e sotme, siç e shikoni, ne po marrim në dorëzim qendrën dhe nga dita e sotme kjo kalon në pronësi dhe në mbikëqyrjen e Bashkisë Durrës. Gjithashtu pritet që kjo qendër të jetë në shërbim të komunitetit dhe të komunitetit të kësaj zone, por nëse kjo nuk do të thotë që do jetë një qendër e mbyllur vetëm për këtë zonë, pritet që qendra të jetë një qendër e hapur për çdo që do i drejtohet asaj dhe do kërkojë shërbime apo mbështetje nga qendra. Sipas Petros, qendra komunitare do të shërbejë si qendër shumë funksionale, ku përveç shërbimit shëndetësor dhe psikologjik, do të ofrohen edhe njësor shërbimesh edukative për fëmijët e kësaj zone, që përbëhet kryesisht nga komuniteti rom dhe ai egjiptian. Për fëmijët, fillimisht do gjëja kryesore të cilën ne mendojmë se do implementohet shumë shpejt, do jetë përgatitja apo ecja e tyre përpara përsa i përket fushës së edukimit, pra do jemi një bashkëpunëtor i mirë për shkollat dhe do mbështesim shkollat në edukimin e këtyre fëmijëve. Por palën jashtë apo palën pas dore argëtimin e fëmijëve si dhe kreativitetin e tyre, nxitjen e iniciativave dhe të fantazisë së fëmijëve. Krimi i kësaj qendre komunitare pritet të ketë një impakt të madh tek banorët e zonës, pasi më parë në Nishtulla nuk kishte asnjë qendër shëndetësore. Qendra u përurua rreth një muaj më parë nga zëvendës ministra e mirëqenies sociale Bardylka Kospiri dhe u deklarua se do t'i vinë në ndihmë 2000 banorëve të zonës.